Lam të mirë, vendet e mija, që po më zhduke një dal nga dal. U shton deti, gjimon duhirja, i kryllë dhe të varka, valë mbi valë. Ka një ajdjevë që është të flaku, andej fillun tash po vete. Lam të mirë atë valë beku, lam të mirë sa tjetë jeta, se ne sërna dhe kur mbine, rezja djevët kam rra. Kush e din sa uje dhe, mu për i teje ka nënda. E pon veç sharet mizore, e pon veç a zët shtetit. Se për ty, moj toka e bënore, s'ka më në fund ma kush më në shkretit. Tjera fusha, tjera male, e tjera dete ka me po, ka me një tjera vale, në tjera qytete. Po vendin tem, nuk ka me po, ku kam leje jam bërnu. E vësut e mi kanë me kja, por po gjithë kush që m'ingushlu. Pa kënë temin, pos një zotit, të shtekturve për vetë huja kanë me nëshku dita motit, sha për buzën për gjithë kujt. E nana met me përse gjalli, ka me m'kja kush e dina e dit. Dërsa matra dhe kud malit, këtë me hemu ka me m'prit. Lam të mirë pra, ju bjeshke i mali, ju krepa, ju cura, ju breshta i gjithane. Ju praje, ju burra, lam të mirë shpjat parve, ku ma spari, ma gojdita. Lam të mirë mëj nan, lam të mirë mëj motër, lam të mirë sa tjetë jeta. Gjithçka ka njësur nga mësimi i lëndës gjuhës Shqipe që unë kam pasur. Unë e mësu se më kështë daluar një leximë që unë e bëja vërtet të për të bukë me interacionin në duhur. Dhe ai më tha se ti do të mësosh vjershin. Ai ishte ai që kënguli për ta mësuar vjershin. Por unë nuk doja ta mësoja vjershin. Kisha turp të thoja vjershin. Edhe për ndonjëherë turpi është edhe puna që ti ke bërë, edhe ndjesia që ti ke. Dhe unë nuk e kisha mësuar, nuk e mësova vjershin për një javë rresht. Por mësuesi, duke ditur që unë isha një tip emocional, edhe në orë të mësimit unë kur ndonjëherë bëja ndonjë gabim, o preksha, edhe ai i filloi duke më treguar se është shumë e rëndësishme që të dish mbi, është shumë e rëndësishme që të dish mbi poezinë, dhe ai më kuptoi botën time. Ne në lëndën e letërsisë bëjmë lexim shpresë emocional. Dhe ky ishte nxënësi që lexonte me një qartësi, me respektimin e shenjave të piksimit, me respektimin e intonacionit. Dhe një ditë për ditë, ishte një konkurs i fjalës artistike, dhe i thëmë Dionisit, ti do na profesor shkollën tonë në këtë konkurs. Jo, më thëtë, i thosh po. Thosh edhe pikërisht do të zjedhë i vetë vjershën, me cilin të ti do të interpretash. Dhe ky, i lash një javë kohë, dhe pas një javë, akoma kishte emocione shumëta. Ne si shkollë dhe si staf pedagogik, bashkëpunojmë shumë me njëri tjetrin, në të gjitha kohë, dhe i kërkoj nimë të ashtu. Për këtë fëmijë që kishte, ishte pak emocional. Dhe ndihmë i kërkova ishin nxënësës sime, kolegës sime sot, një mësuese shumë e aftë, e talentuar kryesisht në fushën e letërsisë, pavarësisht se jep historiografi, letërsinë e ka pasion. Dhe thras, kam një nxënës këtu në klasë, Dionis Lufin, ki është një interpretim, ki është një interpretues i shkëlqyer i fjalës artistike, po nuk më bindet për profesor shkollën. Dhe kjo e merr dhe arriti të bëjë një mrekulli, t'ia heq emocionet, ta shkarkojë nga emocionet dhe shkollën tonë e përfaqësoi densisht në konkursin e fjalës artistike, u ndjeva tepër i lumtur. Kam punuar me dashuri me Dionisin, ashtu siç do kisha punuar me gjithë secilin nxënës, por duke pasur Dionisin një cilësi që vetë mësuesi i letërsisë së Dionisit, profesor Zefi, ma diktoi mua dhe më that, do të vish të japësh ndihmën për Dionisin, edhe unë me dashuri kur pashë interpretimin, sepse tek kënxanës nuk është vetëm interpretimit e Dionisi, por thjesht edhe një fëmi emocional. Mësuesi e martë, rastësisht me gjeti në klasë duke qarë. Unë pra isha faktori që po qarë është sepse unë nuk doja ta thoja vjersh, nuk kisha mësuar fare, nuk i kisha marrë guximin. Ajo kishte një karakter të fort dhe më mori mua në një dhomë në vete dhe më tha se nuk duhet të shqetësohesh, se ti duhet të bësh i fort dhe se jeta
dhe se ti ke një talent të qetë, unë ja thash disa vargje që i mbaja men nga vjersha, ja të regoha dhe më ajo më motivoj duke me thënë i fort. Pasaj ishte edhe mësuesi që me motivoj, edhe drejtoresha, dhe unë, aja emocioni im, si kur po më poshte jo nga unë, por nga njerëzit për rreth. Gjithsesi, unë e mora guximin, e mësova vjershen time për mendesh. Dhe mësuesi më folke se ke thënë vjershen shumë mirë, bëja disa prova me një mësuese tjetër, dhe ajo më tha se ti ke mundësi që ta fitosh konkursin. Gjithsesi, unë shkova që ta thënë vjershen, e kisha provën për para, por brenda vetës unë kisha një pasiguri, pasi isha i friksuar se mos e haroj vjershën, mos me kapin emocionet, por e fash vjershën, e isha duke të rgua, isha duke e recituar, dhe në atë moment isha e mendoja vetën si kur jam vetëm në një studje dhe nuk kam asgjë. Në fund, të thënë të drejten, e humba pak të ruan, u përlota, por gjithsesi arrita ta mbaroja vjershën pa u dorzuar. Pyesja vetën, flisja me vete, a ja dola mban, pavarësisht se a kisha atë frikën se nuk e dola, por arrita të fitoja çmimin e dytë në atë mbrëmje. Gjithë kjo famë, gjithë kjo impakt pra që mori Dionisi me këtë video virale që u bën në portalin shkollor, u bën edhe frymëzim për moshatarët e Dionisit edhe për një masë të gjerë të nxënësve. Dhe kur është bërë media virale, biles kur kam kontaktuar me një nga punëtorët e juaj këtu të studios tuaj, me ka thënë që jeni bërë video virale, unë thjesht vetëm kam shku të kolektivi ime dhe kam bërë si surprizë. Dhe kjo është ajo që na kemi kohë sukses për Dionisin me nxënësin tonë. Dhe këtë punë që kemi bërë me Dionisin, ta siguroj se ne kemi bërë me të gjithë nxënësit, ma ato normalisht që kanë talent dhe që janë të prirur në këtë fushë. Dhe ne, edhe pse jemi shkollë vogël në një provincë të Pukës, zërin jonë është dëgjuar faljush, ne kemi ardhur këtu faljush. Përshëndetje, unë jam mami Dionisit, jam krenare për gjithë talentin që ky ka zbuluar tek vetja dhe jam shumë falënderues të gjithë stafi pedagogjik të shkollës në dobi të lëp për punën që ka vërë për mënyrë të veçantë, mësuesë Martës dhe mësuesë profesor Zefi, i cili ishte një shtys shumë e madhe edhe ndaj meje që unë t'i jap rrugën Dionisit që të vazhdoje deri në këtë stad ku arriti sot. Kështu që jam shumë mirënjohës dhe shumë faleminderit. Dionisi që i vogël kishte dëshirë të fliste gjuhën letrare, dëgjonte me shumë dashuri kukulla, më ritregon të gjitha kukullat që ai shihte, domethënë e ka që në vogël, që në moshën 6 muaj dëshironte që të rritte në qendrimin lart dhe të shikonte kukullat me një dëshirë shumë të madhe. Kështu që Dionisit i uroj dhe i them me forcë më të madhe që të vazhdoje të ecë përpara dhe gjërat e vështira t'i duken sa më të lehta në jetë. Un kam një mesazh për të gjithë koleget në mbar Shqipërinë. Është një mesazh sensibilizues. Në radhë të parë çdo mësues do të jetë njerëzor për vete dhe kur është njerëzor, ai din të shpalos, din të marr ditë nxjerr, ditë të punojë me nxënësin dhe sa më shumë të punojë, jo vetëm në drejtimin e mësimdhënies dhe mësimnxënies, por edhe në një fushë tjetër që është fushë plot jetë, që është arti. Dua të falenderoj shumë Alvas Media për këtë mundësi që më kanë dhënë. E ishave mundësia që unë u bëra i famshëm. Dua të falenderoj dy mësuesit e mi, mësuese Martën dhe mësuese Zefin, dhe të gjithë familjen time. You will be very healthy and if you eat vegetables like tomato, cucumber, potato, your skin will be very healthy and you will have very good.